Përshëndetje edhe për juve Arben dhe për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Jemi këtu sërish në fshatin tërn të Ferizajt, ku këtu me mua është pra sërish të Nazmi Musliu, kryetari këtij fshati, i cili pra na ka thirrur, na falenderojmë më sakt për rrugën e cila vetëse ka nisur tashmë punimet, për të cilat kemi raportuar si televizion përgjatë rreth një muaji më parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Përshëndes Arbenin, televizionin e ju. Jam shumë mirënjohës për këtë televizionin, po ta dëshirë dhe po ta kënaqësi, më ju thirr me pse ëndra e fshatore po realizohet realitet. Tani tash kanë filluar punët për shefin edhe vet, kanë filluar punën për asfaltimin e kësaj rrugës, e cila i lidh fshatin Babush, Babla, Tërn, Lubov, Slivov, Koshore. Do të tash kjo rrugë që sa vetë se ka nisur punime, tash më këto dita? Ka filluar prej të premtës, me ndimin e kompanijës, kompanija ka shprej dëshirë që mës me lonë këfshatin në këtë situatë mirime, dhe kështu dhe minis, kemi edhe fjallë të mira për ministrisë, dhe ministria ka shprej gashmëri tani tash me fillu me këtë projekt, me realizu bile shtresën e portë e asfaltit. Tash më do thotë ky projekt i përfshin edhe fshatra të tjera, është ky projekt i përfshin prej Babushit, Bablokit, Tërnit, Lubocit, Koshorës dhe Slivovës. Dhe do të jetë një projekt shumë i mirë, do të jetë një rrugë shumë me standarde evropiane. Jemi shumë të kënaqur me kompaninë, e cila kompania është zgjidhur, është një kompani stabile, serioze, e cila i bën do punë shumë të mrekullueshme në këtë fshat. Dhe jemi shumë mirë, jemi minjës të e për minjës. Edhe banorët tashtë e kanë posë që e ndra për bëndët realitet. Mas 20 vite, në këtë shatë, ka filua të shka me lullëzu për të mirë, jo për të keqë. Po, me kalimin e kohë, zdo se ndo vijë në binarën e vetë. Po, largon të fakta i pluri, madhë që ka qenë gjithë rrugën? Vese që mu pluhë nuk dhe të këtë, se ju e këni po dhe vese. Ma shumë të i ka qenë mirim zënësat e fshatit Bablak, të cilët ka në uthuar për 2 km e gjysë në fshatit tënë, se vinë në shkollë atje. Edhe unë jam ma shumë, jam ma i knoqën, ma i lumë të se fëmi të fshatit Bablak, mu nuk dhe të këni pluhën, po të shkojnë për asfalt, në trëtarë, edhe shtu dhe të jetë shumë mas mirë ti. Në të tash edhe pjesë të trotuarit vëtë se po bëtë që keni të... Si vjetë ka qene, po si vjetë nuk nukërë, si vjetë do të jetë vetëm një shtresë, nëse dorë zëtën në monë motit që një shtresë asfaltit të ibet. Në këpanë dhe kjo smet do të fillon edhe trotuarit dhe kështu do të përfundohet edhe kjo rrugë, që ka moshme që 20 vite, kena më fosë probleme, ju e dini me protesta, me zdo sen, po nuk kena mujtë me realizu. Po në fundit ju falenderit, mas po e kompanije, është një kompanije shumë serioze, e cila ka fillu dhe po punohet një rrugë shumë e mirë. Falenderit shumë. Vëse deshtët me shtu dhe diçka edhe jo nëse... Përshëndetje fillimisht, falenderit për emisionit ju, për zotrit Arben Ametit që ka orme na vizitu, që është i gatshëm gjithmonë për kërkesat e banorëve të fshatit Bablak dhe fshatrave tjerë. Fillimisht, kjo rrugë ka qenë gjendje të tmerrueshme, por për shkak të kërkesat moja të banorëve të gjithë ka arritur që kërkesa nga ministria të aprovohet dhe tash kanë filluar punimet e rrugës, së cila po besoj që shumë shpejt do të bëhet goti. Dhe kjo problem nuk do të ketë më që banorët e fshatit që lidh kjo rrugë nuk do të kenë probleme siç kanë pasur nga pluri, siç i kolegi në fjalë, që më nuk do të ketë as problem për fëmijët, as nuk do të ketë problem edhe për bizneset që janë në këtë drejtë. Pra vetë së është eliminua dhe rëziku tashmë? Po, është eliminua dhe rëziku nga familje, se ka qenë një rëzik i madhë, sepse vetura këtë qarkullim, këtë rrugë ka po qarkullim të madhë. Pas po tashme, mbas kësoj asfaltimit të së rrugës, gjosa dhe tjenë shumë atë mira për që të gjithë një. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve.